Kurrë në jetën tem nuk e kum ndje që me ndje për dikan helm, që me urrejt me krejt shpirtin, që qato momente nuk kum dit as ka jam, sepse vetë unë fakti edhe si regjisor, filmin e parë kur e kom ba, e kom ba ndaj dhunë ndaj kundër ndaj femrave. Fiks, se unë jam shumë emocionuar, më falni. Edhe në këtë pjesë Alba më preki me një pikë që edhe kena festat e fund vitit, edhe nuk e di se qysh mund me konë njeri ma pa zero empati në ato momente, kur sulmon edhe e përsërita tri herë për me kuptu a është e thomë që ato që jam të një. Po përkundrazi po, është fakt që e ka thonë tri herë, edhe jam lëndu që mo nuk e di a met mo diçka në Big Brother, ma, ma ranë se një prind që nuk ishe, që nuk ka po fëmijën që 2 muj, po përkundrazi, unë i tham Albës, empatia jote ka me të vrau një ditë kështu për mrenët, ka me të hangër.